të majtë të, të djathë, veterane ishte përndjekur, komunist dhe antikomunist u bashkuan fillimisht në ceremoninë ngritjes së flamurit në 106 vjetorin e shpalljes së pavarësisë, që u zhvillua në sheshin para Bashkisë Shkodër. Më pas ky rrugtim i tyre i përbashkët vjoi edhe tek busti i Luiz Gurakuçit, ku edhe atje të gjithë bashkë, vendosen kurora me lule në nder të kontributit që dha kjo figure e shuar e Shkodrës dhe mbar Shqipërisë në çështjen kombëtare. Programi i Bashkisë Shkodër vazhdoi edhe me tutje dhe rava ishte për vendosjen e kurorave me lule tek memoriali i 2 prillit, për të vjuar më pas edhe tek disa vende të tjera me ndër të dëshmorëve të adhëut. Ndërsa parakalimi u bë para selisë PS në Shkodër për të shkuar nga buthi Luiz Gurakuçi tek memoriali i 2 prillit, aty u bën ndarja e madhe që na shoqëron për gjithë këto vite. socialistët, veteranët e lanqë dhe komunistët i lanë të vetëm kryetarin e bashkisë shkodër, kërë unë e pëdë dhe pjesën tjetër të demokratëve, duke shkuar të vetëm tek 2 dy prili, por me pasë dhe tek isa politini varezat e rmajt, apo dhe dëshmore të atë dheut. Këj grupim që nuk e ndoqë i me tutje programin, ashtu si vidit e kalduara, ka një tjetër program që do të zhbilua dhe dhe nesërme, me 29 zënën në torë në kuadrë të 74 vjetorit të fesës të qlirimit, që përkon me një zënën në torë në ndryshe nga socialistët dhe komunistët, këtë datë ose fesë demokratët nuk e njohin, ose me sakte cilësojnë si dita instalimit sistemit komunist, duke mos e parë si një fesë komtare. Kjo dilemë prej vitesh, indan shqiptarët në dy pjesë, shëshëruar kjo me ndasi dhe mes historianeve, duke futur në kaos historik, barkombin shqiptarë.